Për shëndetje të nderuar teleshikues, ja ku rikthyem sërish dhe këtë të shtunë së bashku do të jemi çdo të shtunë në orën 14 për të ndjekur rreth aktualitetit tematikat e fundit. Përpara se ta prezantoj të ftuarin tim special për këtë të shtunë, le të ndjekim një hapësirë muzikore dhe rikthehemi sërish. Ja ku rikthyem sërish në studio me të ftuarin tim special drejtorin e kolegjit në shkruesi i pavarësisë, zotin Ebi Sharka. Zotin Ebi, të falenderoj shumë që e pranuat ftesën time. Atëherë doja të pyesja, kur keni dalë mësues, ku keni dhe mësim për herë të parë? Unë fillimet e mija i kam që në vitin 67. Dhe atë vit, unë marova shkollën pedagogike dhe kam filluar mësues në shkollën fillore Gjuzaj, ku kam dhenë mësim për herë parë në klasën e 4. Si ka shën niveli në nxënësve tuaj? A mësonin ata? Pa tjetër që kishte nxënës të mirë, shumë të mirë, nxënët e dobët. Si ku do, gjithmonë në për klasa, ka nxënës nivellet ndryshme. Mësuesit ishin të profilizuar për lëndën që jepni? Pa tjetër, kjo ishte kërkes vazhdushme që çdo mësues të realizonte lëndën si pas profilit. Dhe në fillim ka pasur disa mangësi, por gjatë kohës kanë arur duke përmirësuar dhe niveli i kuadrit ka arë gjithmonë në rritje dhe në përshtatje me profilin e tyre. Si ka shënë kjo niveli kuadrik mësimar? Përgatitja e mësuzve bëhej në shkolla që ishin tamam për mësuz, që ishin institutet e larta pedagogike dhe universitetet, dhe këta mësuz përgatiteshin duke pasur dhe një përvoj praktike nga shkollat ku ata ishin përgatitur. Keni punuar dhe në drejtimin e shkollës, sa ku keni punuar në zonën tuaj? Përvoja ime në drejtimin e shkollës është pak e gjatë. Mund të filloj me vitin 1972, ku kam qenë nëndrejtor në shkollën 7-vjeçare Gjuzë, që e quhej atëherë. Dhe më vonë pasandaj, në vitin 72-73, kam kaluar drejtor në shkollën e mesën bashkuar Vallelat, ku kam qenë për një kohë rreth 25 vjet si drejtu të shkolle. Si ka qenë gjendja fizike dhe baza materiale në shkollën ku ju keni punuar? Unë faktikisht kam pasur fatin të kaloj disa ndërtesa me punën time si drejtor shkolle, dhe në fillim fare kemi pasur një ndërtesë, një katëshe, me nëndë dhoma mësimi edhe një salë mësusësh dhe drejtori. Më vonë pasaj, nga vitet 80, në shkollën ku unë kam qenë drejtor, u ndërtua një godinë dy katëshe, e cila ishte me parametrat e kohës, dhe ku kishte kabinete të lëndëve shkencore, dhe me një vendodhje të përshtatshme, qoftë dhe me kënd sportiv, qoftë dhe me elementet tjerë që ishin për të realizuar sa më mirë ato kërkesat që kishte edukimi i nxënësve të mësimit tyre. Kur është shkruar shkolla në shkruesi e pavarësisë, ju njohim si një drejtor në këtë shkollë? Unë faktikisht si historik të kësaj shkolle kam punuar vetë dhe është hapur në vitin 2002. E shkolla në shkruesi e pavarësisë në Bisefa është dallëndyshja e parë e qytetit Lushnjës si shkollë private. Dhe mund të them e pesta në shkallë vendi. Pra, ne jemi në këtë vit, në vitin e 20 të historikut të kësaj shkolle. Mund nga tregoni disa histori suksesesh të kësaj shkolle? Pa tjetër që ka plot gjëra për të treguar për historinë e suksesit të kësaj shkolle. Ata janë të shumëta, por unë do të ndalem të disa që janë më kryesoret, e kryesoreve më të quaj. Që në vitin 2006, këtu kemi nxënës të cilët fitojnë titullin maturant i shkëlqyer. Dhe në 2007, si që është një Julian Beqiri, Enea Lazo, e të tjerë. Por kjo rrugë ka vazhduar gjithmonë
edhe kjo shkollë jo më kot quhet si shkollë elitare për qytetin e Lushnjës. Sepse këtu ka vlera pozitive. Sepse këtu ka shpalosur vlerat mjaft të nxënës, të cilët kanë marr pjesë në për olimpiada të zhvilluara që nga klasa e 9 deri në arsimin e mesëm. Ju sa vjet po bëni në drejtimin e kësaj shkolle? Unë jam në vitin e 8 që punoj si drejtues i kësaj shkolle. Dhe gjatë kësaj periudhe kam parë pikërisht atë rrugtimin e suksesshëm nga viti në vit. Po të flasim për arritjet, ato janë gjithmonë në ngjitje. Dhe kjo është pasojë e një pune të madhe që ka bërë këshilli i mësuesve apo stafi pedagogjik, e në dyshant presidenti kësaj shkolle, zoti Zim Koçiu, i cili ka krijuar kushte shumë të përshtatshme për të realizuar një arsimim dhe edukim të plot të nxënësve që zgjedhin të vazhdojnë mësimet pranë kësaj shkolle. Në mendimin tuaj dhe statistika, cili është niveli arsimor i stafit mësimor edukativ? A niveli i stafit këtu është i përshtatshëm sipas profileve, duke filluar që nga kopshti e deri në arsimin e mesëm. Të gjithë mësuesit janë në arsim për katërs me përvojë dhe me ambicie për të arritur rezultate sa më reale. Çfarë të reja janë futur për modernizimin e procesit mësimor? Kjo shkollë hap pas hapi ka bërë përmirësime në drejtim të konkretizimit dhe të realizimit të një mësimi në nivel bashkohor. Mund të përmendim kabinetet që janë funksional në godinën e re kësaj shkolle, që la filloi mësimi këtu në vitin 2012-2013 ka filluar për e parë një fjalë mësimin në këtë godinë ku po flasim sot, që është dhe kjo studio e televizorit tuaj. Po, atër doja të pyesja si ka qenë kalueshmëria dhe cilësia e nxënësve? Kalueshmëria e nxënësve tanë ka qenë e lartë dhe cilësia gjithmonë ka ardhur në rritje që ka variuar nga nota 8 deri 9.1 që është më thënë mesatarja e arritur në vitet e fundit. A ka efektivitet me vlerësimin e nxënësve, çfarë bëhet për ta luftuar këtë gjë? Lufta në efektivitetit është vazhdueshme dhe një nga objektivat e bordit shkollës, e presidentit shkollës dhe stafit ka qenë një vlerësim sa më real, luftë kundër efektivitetit. Dhe kjo që është bërë vazhdimisht nëpërmjet punës, nëpërmjet atyre orëve të kursit që realizon shkolla jonë, gjë që nuk e kanë shkolla tjera, ku plus, dhe më thënë, orëve të mësimore, çdo lëndë ka një orë kursi që bën pikërisht sistemimin një orive dhe eliminimin atyre dobësive që mund të vijnë re gjatë realizimit të temave apo të orëve mësimore të ndryshme. Cilat janë disa elemente të kurrikulës mësimore? Kurrikula e re që ne po zbatojmë është të mësurit me kompetenca, ku nxënësit, dhe më thënë, marrin një ori, dije, qëndrime, vlera dhe përgatiten për t'i realizuar ato si pas kompetencave të fushës dhe kompetencave kyqe. Kuptohet që çdo lënd ka kompetencat e veta, si që është përse më lënda gjullë Shqipe, që ka kompetencat të lezurit, të shkurit, të folurit, të përdorit drejt gjullës e tjerë. Po kështu kanë edhe shumë lënd tjere, kanë kompetencat e tyre të përcaktura, ku nxënësi përgatitet për jetën, dhe afsohet me kompetencat nga më ndryshme, duke vazhduar dhe me kompetencat djetësore, që është kompetencat digitale, qytetare, etjere, që janë rrëth 7 kompetencat kyqe në fjallë që realizohen në arsimimin si pas kurriklës e reqin ne po realizohen në këto vitet e fundit. Profesor Nebit, çfarë kuptojmë me vlerësim të portofolit? Vlerësimi portofolit është një formë e re që po përdoret tani në vlerësimin e nxënësve, ku realizohet, më thënë, gjatë gjithë vitit shkollor, po e para që duhet të theksoj është vlerësimi i vazhduar, ose vlerësimi i përditshëm, që bëhet nga ana e mësuesve, e cila realizohet, ky vlerësim, do të thënë, realizohet nëpërmjet simboleve,
apo shenjave që marrë mësuesi në një fletore regjistër personal dhe këtu jepet ajo dinamika e vlerësimit të përditshëm dhe përveç kësaj kemi edhe vlerësimin që bëhet në fund të tremujorit që është vlerësimi testit për mbledhës dhe pastaj edhe vlerësimi portofolit që ka krijimet e nxënësve në drejtim të detyrave që janë me natyrë krijuese, siç është për shembull shkrimi një eseje në lëndët e letërsisë, po në lëndë tjera, ose siç janë edhe puna me projektet që realizohet dhe futet pikërisht te vlerësimi i portofolit. Dhe vlerësimi i portofolit do i bëhet me pikë dhe në konkluzion vetë mësuesi përcakton ato fushat dhe numrin e pikëve për të nxjerrë notën e vlerësimit të portofolit. Kuptohet në fund të tremujorit realizohet vlerësimi i, domethënë, i vazhduar, vlerësimi i testit për mbledhës dhe vlerësimi i portofolit. Këto janë tre vlerësime që realizohen në tre tremujore që respektohen ose zbatohen tani në kurrikulumin e re. Në fund fare pastaj del vlerësimi punëtar ose vjetor, që ndel nga mesatarja e këtyre tre vlerësimeve të tre tremujore. Të nderuar teleshikues, do të japim një hapësirë publicitare dhe do të rikthehemi sërish në studio. Të nderuar teleshikues, ja ku rikthehem sërish në studio me profesorin Nebi Sharka. Zoti Nebi Sharka, si funksionojnë klubet lëndore në shkollën tuaj? Klubet lëndore janë të shumët në shkollën tonë dhe këto janë pjesë e punës që bëjnë mësuesit me nxënësit më të mirë. Kemi shumë klube të cilët realizojnë veprimtari për procesin mësimor, siç janë klubet e shkencës, rreth i fizikës, i kimisë, i matematikës, edhe i shkencave tjera shoqërore. Por ne kemi edhe klubet tjera, siç është klubi i debatit, klubi mendja e qeshur, klubi i piktorit të vogël, i futbolistit, kemi sociologut, e shumë klube që janë në funksion të realizimit qoftë anës mësimore, por dhe të anës edukative. Klubet e shkollës sonë funksionojnë në bazën e një plani të hartuar, që realizohet në bashkëpunim me qeverinë e nxënësve, me këshillin e mësuesve dhe me bordin e shkollës. Në këtë drejtim, ne mund të themi që ekipet ose pjesëmarrësit e klubeve janë gjithmonë në veprimtari dhe janë të përshtatur sipas tematikave që ka koha. Këtu mund përmendim klubin e një e fëmijëve që realizohen ditët e çuditshme. Edhe këto ditë të çuditshme janë bërë traditë në shkollën tonë, sidomos këto dy vitet e fundit, ku ka me të vërtet një lëvizje të madhe të nxënësve dhe të mësuesve, dhe që realizohen me nivel kënaqshëm. Unë mund të sjell një shembull të freskët për këtë vit shkollor, ku në muajin janar ne realizuam një ditë çuditshme që e kishte emrin veshja e profesionit të arshëm që do të ketë çdo nxënës. Dhe ishte në të vërtet jashtëzakonisht e bukur ajo veshja e tyre që ata kishin realizuar me bashkëpunim me prindit, cilët gjithmonë ne na ndihmojnë. Mendoj që duhet i falenderoj. Bashkëpunoni së bashku. Mendoj që duhet i falenderojmë prindit e shkollës sonë. Ata kanë besuar edukimin e fëmijëve pranë së shkolle dhe ata janë treguar edhe të gatshëm për t'i përkrahur fëmijët e tyre në çdo nismë që merr shkolla jonë. Është mjaft interesante pra ajo dëshira e madhe dhe veprimi i tyre i pastër për të shpalosur pikërisht ato mesazhet e tyre ose ëndrat që ato kanë për partnerin. Dhe ju mund të keni edhe parë sepse ne kemi filmuar me celular dhe aty jepet pikërisht
ajo pasioni dhe dëshira e tyre, veshja e tyre dhe lëvizjet e tyre që realizohen në mënyrë shumë, shumë të bukur. Dhe do të veçoja këtu, sidomos në nxënësit e ciklit të ulët, të arsimit fillor, në klasa e parë dhe të pesën, edhe tjera nuk do t'i mohojmë, por këto ishin më të... Më të rëndësishme, më interesante. Ishin më interesante dhe më... si thosh, të gatshëm për të vepruar. Bile mund të përmendim që disa nga ata ne kemi bërë pjesë të studios suaj ku janë gazetarët e vezit në drejtim të atij televizori im, pra të kësaj nisme televizori. Çfarë na thoni për këtë pjesën televizionin im? Këtu kuptohet që është një nisje e vështirë fillimi, por mendojmë që falnis. Mendojmë që edhe pun do të futet në një lojë akoma më të mirë. Edhe kjo do arrihet sigurisht me përkushtimin që do të tregojmë mësuesit. Duke punuar sa më shumë me timin e prindërve. Patjetër prindit janë gjithmonë bashkëpunëse dhe të gatshëm për të dhënë atë pjesë. Ajo që doja të theksoja unë më tepër është që në lëndën e shkencave të natyrës, sidomos matematikë, shkolla jonë ka pasur një rrugë suksesi. Pse e them këtë? Këtë e them pikërisht nga përvoja e punës në këtë shkollë. Në vitin 2017-2018 ne patëm 4 nxënës të klasës 9 të shkollës sonë, të cilët fituan olimpiadën e matematikës në bazë rrethi dhe përfaqësuan shkollën tonë në shkallë vendi. Dhe këtu mund përmend nxënësit e Nea Prifti, Shoaib Nezha, Enja Toshkollari, Jovan Ndreka, Shandro, falni se shpjesa e kujtesës kjo. Këta nxënës përfaqësuan rrethin e lushtjes në olimpiadën kombëtare në Tiranë. Dhe një nxënës i shkollës sonë, e Nea Prifti, fitoi çmim në shkallë vendi dhe në këtë vit, pra 2017-2018, ai mori pjesë edhe në olimpiadën Ballkanadës që u zhvillua në Beograd. Dhe ishte ndër 6 nxënësit elitar për lëndën e matematikës në shkallë vendi. Por ky nxënës duhet ta vazhdoi e vazhdoi rrugtimin e suksesit edhe vite tjera. Ai, një vit më vonë, fitoi përsëri në olimpiadën e matematikës në shkallë vendi dhe përfaqësoi vendin tonë në shkallë ndërkombëtare në Hong Kong. Atje mori pjesë në këtë olimpiadë ku u vlerësua pra me sukses si një nga nxënësit që ishte i talentuar në lëndën e matematikës. Edhe për djeni, sot a i vazhdon studimet në Shtetet Bashkuara të Amerikës në lëndën e shkencës së natyrës. Pra, ky është një produkt i punës së shkollës sonë. Po jo vetëm ky. Mund përmend të nxënësin Shoaib Nezha, i cili në vitin 2018-2019 mori vendin e parë në olimpiadën e biologjisë të zhvilluar në Tiranë. Dhe me këtë vend të parë, a i sot të kësaj dite vazhdon në fakultetin e mjekësis në vitin e 4-t dhe nga jo punë që bëri dhe nga puna e kësaj shkolle, a i edhe sot të kësaj dite gëzon edhe atë bonusin e qeveris ku i paguan pikërisht shkollë. Pra është nxënës ekselent dhe që vazhdon të jetë sot me rezultate shumë të larta në fakultetin e mjekësisë. A keni nxënës të tjerë fitues të olimpiadave në shkallë vendi dhe shkallë rrethi, cili është motivacioni i tyre? Kjo pak a shumë ishte ajo që unë përmenda pak më lartë, por edhe më vonë ne kemi pasur nxënës cili kanë fituar në shkallë, domethënë rrethi, ndërsa në shkallë kombëtare, ndërkombëtare ishin ato nxënës që ne përmendëm pak më lartë. Po, cilët janë ata nxënës që kanë fituar medalje ari? Kemi dëgjuar që kanë fituar disa prej tyre? Po,
faktikisht janë dy vite të një pasnjeshme ku shkolla jonë ka pasur fitus të medaljes hartë. Në vitin 2019-2020 nxënësja maturante Alkida Marku mori ose fitoi medaljen e hartë nga kryeministri që jepet tani. Dhe sot ajo vazhdon studimet në mjekësi në Turqi. Dhe atje është nxënës ekselent edhe që vazhdon me bursë nga shteti. Dhe sa vitin e kaluar e fitoi medaljen e hartë maturantja Sara Sharka, e cila është edhe mbesa ime, që ka rrugëtuar në këtë shkollë nga klasa e 5 deri në klasën 12. Dhe sot ajo vazhdon fakultetin e mjekësisë dhe është e kënaqur edhe me rezultatet që arriti gjatë viteve, por edhe këtu e ka filluar mbarë, sepse në këtë provime që ka dhënë është blesuar me nota 10. Është pra pikërisht puna e kësaj shkolle që përgatit nxënës me të vërtet punëtor, serioz, dhe që arrin rezultate edhe jashtë se shkolle. Pra, këtu do të theksoja që puna e diferencuar që bëhet nga mësuesit e lëndëve si pas profileve, jep impaktin pikërisht në rezultatet e maturantëve, rezultatet e provimet lirimit, klasës 9, apo dhe të klasës 5, që është futur të shqitë vitet e fundit, ku dhe nxënësit e arsimit fillor klasës 5, japin në fund vitit provimin që përfshin lëndën gjuhë shqipe, matematikë dhe diturinë natyre. Pra, puna e vazhdueshme dhe përdorimi metodave sa më aktive, duke e gërshëtuar dhe me një pasurit të madhe të bazës materiale, që do të përmend këtu hapjen e klasës smart, trasës smart, ku realizohen mjaft orë mësimi me një teknologji të kohës, ku nxënësit e ndjekin me shumë vëmendje dhe ku niveli i përvetësimit të dijeve është mjaft i lartë. Bile, do të them dhe këtë si kuriozitet që ndonjëherë gjejmë belan, më thonë se kështu, me mësuesit sepse ka përplasje për të realizuar sa më shumë orë mësimi në këtë klasë të drasës smart, gjë që shumë shkolle tjera nuk mund ta kenë. Në shkollën tuaj zhvillohet kjo gjë? Po, zhvillohet dhe është para përgatitur dhe ne kërkojmë që çdo mësues të sigurojë materiale për ta realizuar në mënyrë... Po, që ta zhvillohet në orën mësimore. Do të theksoja diçka këtu me që jemi tek përdorimi i bazë materiale edhe pajisjen e çdo mësuesi me laptop. Çdo mësuesi i shkollës nëntëvjeçare dhe të mesme ka laptopin e tij ku përgatit materialet dhe këto pasaj i realizon edhe nëpërmjet videoprojektorit. Qoftë në kabinetin letërsisë që kemi poshtë, qoftë edhe këtu tek kjo, domethënë klasa e drasës smart siç e quajmë ne. Dhe ky modernizim ne na vleti e sidomos në periudhën e pandemisë gjatë dy viteve të vështira, që ishte përvoja... Si ka qenë kjo periudhë për shkollën tuaj gjatë pandemisë? Si u zhvilluar mësimi online? Po, është vërtet që viti i parë kishte disa vështirësi, sepse mungonte përvoja. Nuk hynin dhe nxënësit, besoj që ta ka zhvilluar. Mungonte dhe baza materiale, por unë do të them këtë që ne si shkollë kemi qenë mirë, qoftë vitin e parë që filloi edhe vitin e kaluar, që u organizua dhe më të mësimin e distancë, ne arritëm të kishim një përvetësim të mirë të dijeve dhe këtë gjë realizuam në përmjet Zoomit që bëni mësuesit tonë në përmjet nxënësve. Dhe nxënësit ishin interesuar, sigurisht dhe me kujdesin e prindëve, dhe ndihnin në njërë të regullë zhvillimin e mësimit. Po, ishin aktivat. Ishin aktiv dhe bile kjo pjesë rezultoi edhe tek rezultatet që patëm vitin e kaluar. Ishin mirë, nuk ishin pasuar ndryshime. Sigurisht, nuk mund të themi absolut që ishte ajo që mund bëhet kur është mësimi direkt,
Por kishte arritje, dhe kjo ishte gjë pozitive. Dhe sigurisht me punën pasaj që është bërë diferencuar, dhe kjo është pozitive si që ka përmendur më lart. Janë eliminuar ato boshllëqe dhe ne si drejtori shkolle nxorëm ato mangësitë që kishte çdo, domethënë, klasë sipas mësuesve dhe u morën masa pasaj për t'i realizuar në disa orë të veçanta që ne kemi në shkollën tonë, sidomos në orët e kursit. Doja të pyesja, zhvillohen aktivitete jashtëshkollore në shkollën tuaj? Patjetër, është... Mund na thoni disa për tyre? Është një kënaqësi që këtu me të vërtet ndjen dhe zhvillimi i veprimtarive artistike, kulturore, sportive. Janë të pandara pra orët e mësimit me orët e këtyre veprimtarive. Mund të flas me një provoj mjaft madhe për shkollën tonë, sepse po të shikojmë rrugën edhe këtyre veprimtarive, shkolla jonë ka fituar çmime. Dhe ja mund përmend një diçka nga vitet 2013-2014, kur zhvillohesh olimpiada artistike e shkollave të mesme në bazë rrethi. Shkolla në Shkuzi Pavarësisë ka marrë një vend të parë me pjesën teatrale në Munç, në shkallë rrethi. Por ne nuk kemi vetëm të pjesëmarrje. Pjesëmarrja e shkollës sonë ka qenë në të gjitha olimpiadat që janë zhvilluar. Dhe ajo që është e rëndësishme është se jemi përfaqësuar në nxënës me nivel. Dhe kjo tregohet edhe nga certifikatat fituese që kemi marrë. Unë mund të përmend vitin 2019, 2020, 2021, që janë të shoqëruara me çmime dhe me certifikata fituese. Unë përmend shumë dhe veprimtarit tjera që i ka të bëjnë, por do të ndalesha tek një veprimtari që la mbresa që u zhvillua vitin e kaluar në maj të vitit 2021. Ne këtu në shkollë kemi krijuar një kuti e cila ka nënshkrimin në nënshkruesit dhurojnë. Me këtë moto nënshkruesit dhurojnë, ne kemi organizuar grumbullime ndihmash për familjet nevoj. Kështu mund përmend që vitin e kaluar shkolla jonë ndihmoi në bashkinë e Lushnjës me rreth 15 pako për qytetarët në nevoj. Nuk kemi ngelur të kjo. Vazhdimisht e kemi hapur atë kutin dhe vendosim aty të holli i shkollës, ku nxënësit me dëshirën e tyre hedhin kursimet e tyre, hedhin lek që ata dëshirojnë, pa i thënë askush, por e shikojnë vetë si një solidaritet për të ndihmuar njerëzit që janë nevojë. Ajo që dua ta theksoj dhe që mendoj se vlen të thuhet, është organizimi një panajidhi në mes të qytetit Lushnjës, ku nxënësit tanë përgatiten si pas klasave, me mësuesin kujdestar, po dhe me psikologën, që dua të përmend të Gjemi Qela, e cila e organizoi shumë mirë, një panajir ku nxënësit të shiten përgatitjet e tyre, që kishin realizuar në përshtëpit e tyre. Po kështu, në atë panajir, u shitën edhe libra që ka dhuruar vetë nxënësit, u shitën pajisjet e tjera, mjetet e tjera, lodra të ndryshme, dhe me këto të ardhura që ne grumulluam, dhe me të tjera që ne kemi tek ajo kutia që thash në shkullësit dhuroj, grumulluam një fond që menaxhohet me mjaft transparencë nga komisioni i shkollës, ku në përbërje janë pikërisht qeveria e nxënësve, është këshilli i mësuesve, është dhe këshilli i prindërve. Sigurisht senatorët që
drejtojnë veprimtarinë e klasave dhe qeveria nxënësve që funksionon në shkollën tonë është gjithmonë në veprim. Ajo gjithmonë mendon dhe krijon për të bërë diçka në dobi të arktimit dhe të edukimit. Po. Dhe duhet të flasim që jemi këtu, duhet të flasim kjo pjesë e punës që u bë nga dhuratat, nga shitja, nga organizimi i këtij panajiri, mlodhi goxha të ardhura, të cilat ne i bëmë në funksion të shtëpisë së Foshnjës në Durrës. Atje ne morëm kërkesën e tyre dhe ata janë fëmijë pa kujdes prindëror. Dhe shkolla jonë dërgoj me komisionin e sajtë për përthash nga psikologja Gjemi Qela dhe nga qeveria nxënësve dhe nga përfaqësues të tjerë në këtë shtëpi dhuratat që ishin të ndryshme duke filluar që nga bicikletat për fëmijë e tjerë e tjerë. Dhe ishte një kënaqësi që në të vërtet nxënësit e shkollës son lambresa për të mbajtur mend. Ndihmuan në këtë shtëpi foshnjë që kishte nevojë për ndihmë. A zhvillohen konkurse të fjalës artistike në shkollën tuaj? Patjetër, kjo është pjesë e gjithmonë traditës në muajin të tetor, që është edhe muaji i letërsisë. Ne zhvillojmë konkursin e fjalës artistike, qoftë në ciklin e ulët, në ciklin e veçantë dhe në të mesme. Dhe këto konkurse janë pikërisht pjesë e përgatitjes që realizohen në orët e mësimit, por dhe në orët e këtyre klubeve që thash pak më lartë. Dhe kemi, si që përmendë dhe më lartë, kemi fitus dhe kemi, ne si shkollë kemi krijuar dhe atë komisionin dhe kemi respektuar pikërisht fitusit në përmjet jo vetëm certifikatave, por u kemi dhenë dhe libra dhuratë. Është vendit përmend këtu diçka për bibliotekën. Biblioteka shkollës është një aset i pasur dhe është vlerë për të realizuar sidomos lëndët e gjuhës letësisë. Dhe them në plot gojë që numri i librave që ka në fond Biblioteka shkollës sonë realizon kërkesat e programit qoftë për ciklin e ulët, për ciklin e lartë dhe për të mesmen. Pra, nxënësit të shkollës sonë, të gjitha librat që i duhen për biseda jashtëshkollore apo për të lexuar i kanë në bibliotekë. Dhe them që lëvizja e nxënësve në shkollën tonë është e mirë. Sigurisht që ka vend për më mirë, por ne jemi të kënaqur që numri i lexuesve është i kënaqshëm. Në ditën botërore të tokës, shkolla juaj mori çmim të dytë, çdo të thotë kjo për ju? Po, ne gjithmonë jemi pjesëmarrës të veprimtarive që realizohen nga qendra kulturore e fëmijëve dhe nga bashkia Lushnje. Sigurisht kjo veprimtari që u realizua nga bashkia, ne si shkollë bëm atë përgatitje që kishte të bënte me mendimet, me sugjerimet që realizon nxënësit tanë për të mbajtur pra një mjedis sa më të pasur, për pasur një jetë sa më të shëndetshme. Dhe në këtë veprimtari ne morëm vendin e dytë, ku jemi si thosh nderuar dhe me certifikat të vendit të dytë nga ana e bashkisë Lushnje. Që mund në thoni për përvojën tuaj për nxjerrje në një gazete në shkollë? Të një tradit e kse shkolle që e ka pasur këte dhe aty janë shpalosur krijimet e nxënësve, poezi, në prozë, në ese dhe duke thënë që kjo tradit është pozitive, ne këtë vit po e rikthejmë në një nivel më të lartë këtë punë dhe mësuesja e letërsisë Leonida Bardha bashku me klubin e
letësis, apo gazetës si që kanë qëtë ato, ka pregatitur gazetën e radhës, që është me të vërtet një punë e ditë nxehtësve, dhe në ndërtimin e saj, ata e kanë pregatitur dhe së shpeti do ta printoj dhe do ta kemi në dorë për ta lexuar. Është kuptuar një punë e bukur, interesante, por dhe vlerë që ne t'i japim impakt edhe krimtarisë vetë nxënësve në shkollën tonë. Dhe mund të them dhe këte që ne kemi edhe nxënës cilët kanë dhenë edhe rezultat në shkrimin e librave. Mund përmend të nxënësën e klasës 10, Ilda Ndoni, e cila ka botuar para një viti atë romanin Zemra Arte e një qeni, cilë ndëju si ishtë nxënës e sa shkollë mund të keni... Po, e kam lezuar atë keni lezuar, bile dhe unë e lezova. Ashtë mjaftë interesante për i bukur. Edhe a i libër me të vërtet pasqyron atë botën e mëndshme, atë psikologjinë e moshës dhe pikërisht ato element të bullizmit që... Bullizmit që bëhet kohë të fundit. Që ka, dhe më thënë, në gjdo vend, po në shkollën tonë, kjo dukuri nuk e gjithësat. Edhe kjo libër u diskutua dhe u mirëprit nga nxënësit e shkollës sonë, është pjesë e bibliotekës dhe lexohet nga ana e nxënësit e shkollës sonë. U mund të them që e kam lexuar vetë me shumë endje, dhe bile në i kohë shumë të shpejt, dhe pash me vërtet që ajo vajzë realizoi me vërtet një diçka nga jeta e saj. Profesor Nebi, doja të pyesja, si e keni tituluar gazetën tuaj? Gazeta e shkollës sonë titullohet me titullin Lirisht. Këtë titull e ka pas edhe më para, dhe menduam që të vazhdojmë atë traditën që ka pasur shkolla jonë në përgatitjen e gazetës. Mund na thoni diçka për emrin e gazetës, ka një histori që është vendosur kështu? Jo, thjesht ky emër është menduar për të dhënë atë idenë të shprehur lirisht mendimet pa ndonjë ndroje, domethënë hapur ashtu siç i mendojnë gjërat. Prandaj edhe kjo ka qenë fokusi. Arsyeja, po. Shkolla ka një staf mësimor me mësues me shumë përvojë. Nga kontrollet që keni organizuar ju, cili është mendimi për nivelin e mësimdhënies? Çfarë mund të na thoni për këtë gjë? Puna e stafit pedagogjik të shkollës sonë është kryesore për arritjen e sukseseve. Dhe nga zhgimet e mira të bëra gjatë këtyre viteve që jam në punën e drejtorit, ka parë pikërisht një punë të përkushtuar me një pasion të madh, dhe kjo gjë shtrihet që nga kopshti e deri në shkollën e mesme. Ajo që duhet të theksoj tek kolektivi i shkollës sonë është ndjenja e përgjegjësisë që ata kanë për punën që kanë marrë në drejtim. Është kryesore gjithmonë përgatitje shkencore, metodike dhe baza materiale që realizojnë një arritje sa më të kënaqshme. Sa më të detajuar, pa. Mësuesit tanë shquhen edhe për përvojë, por edhe për energji. Janë të gërshetuar brezat e mësuesve në shkollën tonë. Kemi mësues me përvojë të re, mesatare dhe të gjatë sigurisht. Nga ata që kanë shumë vite që e zhvillojnë mësimdhënien. Po, ka nga ata që janë mbi 25 vjet si mësues. Ajo që duhet të theksoj është që puna e mësuesve tanë synon për të krijuar një klimë sa më pozitive në klasë. Dhe kjo realizohet nëpërmjet marrëdhënieve
të mira që ato realizojnë me nxënësit. Po kështu, bashkëpunimi midis mësuese është një tjetër faktor i rëndësishëm që ndikon në mbarvajtjen e punës mësimore dhe edukative. Ajo që doja të theksoja është krijimi një fronti unik në shkollë, realizon patjetër një sukses. Dhe ne këtë e kemi të vërtetuar. Duke nisur thash që nga kopshti, edhe në arsimin fillor, dhe në nënvjeçar, dhe në të mesme, un kam parë orë mësimi me të vërtet me vlera. Qoftë nga ana shkencore, qoftë metodike, po kështu edhe përsa i përket klimës. Është kënaqësi të ndjekësh orë mësimi ku me të vërtet mësuesi realizon një nivel të kënaqshëm të atyre njohurive që ka tema mësimore. Nuk mund përmend emra sepse pothuajse të gjithë mësuesit tan janë të përkushtuar. Por një do ta përmend është mësuesja e kimisë Elira Nako, e cila shquhet për metodikën e qartë dhe të suksesme. E përmenda këte, jo më kotë, se dhe gjithë mësuesit e tjerë janë shumë punëtor, të përgatitur, nuk mund t'i sashti ndaj, por kjo ka atë veçansin që e përmenda pak më lartë, ku dy nxënësit që të fitojnë medaljen e artë, duhet të plotësojnë kriterin që përveç notave 10 që mund të marrin në tre lëndët e provimit të detyruara në letërsi, anglisht, matematik, duhet të marrin patjetër 10-0 në lëndën e zgjedhjes. Dhe këto dy nxënësit e shkollës, dy nxënësit e shkollës sonë që unë i përmenda kanë marrë 10-0 në lëndën e biologjisë që jep kjo mësuese. Prandaj edhe morën medaljen e artë. Ju vetë si keni ndërtuar marrëdhëniet me prindrit e nxënësve? Keni marrëdhënie të mira? Patjetër, të gjitha nga kyçet e suksesit të punës së kësaj shkolle është edhe lidhja e ngushtë me prindrit. Është bazë që të arrije suksesin në një shkollë, duhet funksionojnë tre element kryesor. Para është mësuesi, nxënësi dhe prindi. Këta tre janë baza e punës që ndërtohet pikërisht në shkollë. Dhe marrëdhënia e nxënësve me mësuesve, unë i përmenda pak më parë, janë shumë të mira. Ne nuk kemi raste të shkeljes disiplinës. Nuk e në marrë masa nga Komisioni i Etikës, apo nga Komisioni i Disiplinës. Po kështu, edhe marrëdhëniet me prindrit, ne i kemi shumë të mira. Kjo tregohet edhe me respektin që tregojnë prindit ndaj nesh, po dhe ne ndaj tyre. Dhe ajo që është kryesore, ne me prindit trajtojmë probleme që kanë bënë me fëmijët e tyre. Është traditë e shkollës që çdo 2 muaj ne bëjmë takime me prindrit. Tani, 2 vitet e fundit na kanë krijuar vështirësi dhe kemi realizuar online. Gjatë pandemisë, por tani kemi filluar që t'i bëjmë në mjediset e shkollës. Dhe aty ne shkëmbejmë mendime, gjejmë përkrahjen e prindrëve dhe ky bashkëpunim sjell edhe rezultate. Sigurisht, prindi e sjell fëmijën në këtë shkollë për dije, e sjell për të qenë sa më i edukuar dhe me kuptohet me kushte shumë të mira, higjiene, sanitare dhe të gjitha elementet e tjerë që janë të domosdoshëm për zhvillimin normal të mësimit. Së mund nga thoni për në funksionimin e kopshtit në shkollën tuaj? Po, edhe kopshti është një pjesë e shkollës sonë, më para ka qenë në i godinë larkë shkollës, nërsa nga muaj janar i këti viti, në 2022, ka filluar në katin
e tret në japsir të pajisur më së miri me bazë materiale, me kushte shumë, shumë të përshtatshme. Si zhvillohet ngroja në shkollën tuaj, që mund të thoni? Ngroja realizohet në përmjet kaldajës. Edhe në përmjet kaldajës ne kemi një ngroje. Është e pajisur çdo klasë? Po, çdo klasë, sigurisht edhe kopshti, por përveç kësaj, në raste kur mund të pasarrihet plotësisht, ne kemi përdorë edhe mjetet elektrike, siç janë fërnelat ose elementet tri që kanë dalë kohët e fundit, që përdorin në rolin e kondicionerit, në fjalën e kopshte, në klasën e parë. Edhe këto janë kushte të cilat sigurojnë një si thosh, mundësi për të realizuar në nivel të lartë atë orë mësimi. Për kopshtin duhet të ndalësha diçka, të dy edukatorët janë të përkushtuara, prindit janë të kënaqur me kujdesin e këto i realizojmë. Ne këto i realizojmë nëpërmjet anketave. Është traditë e shkollës sonë që ne në fund vitit, në muaj, domethënë maj, prill, fillojmë dhe bëjmë anketa me prindit, bëjmë anketa me nxënësit, edhe me vetë mësuesit, për të parë se ku janë sukseset dhe ku janë mangësitë. Ne më tepër përmjet pyetësorëve kërkojmë që të mësojmë anët e dobta që mund të jenë vendi re. Dhe me këtë bazë pastaj ndërtojmë punën për të ardhmen. Dhe kjo ka qenë dhe kyçi i suksesit. Gjithmonë duke parë se ku kemi problemet, ndërtojmë punën dhe ajo që mund të them është në këtë shkollë gjithmonë arritjet vijnë në rritje. Nuk kemi, domethënë, ulje, po kemi vetëm ecje përpara. Atëherë profesor, doja t'ju pyesja për nxënësit që janë të regjistruar në gjimnaze apo në shkollat e tjera. Çfarë i ofroni ju që ata të vinë këtu te ju? Ajo që ne ju ofrojmë nxënësve që vinë në shkollën tonë dhe që mund të regjistrohen në çdo kohë të vitit shkollor, me përjashtim të maturës, tani nuk mund bëjë regjistrime sepse ka plotësuar formularin A1 dhe A20, nxënësit tjerë janë të mundshëm që të vinë. Janë të pranueshëm. Ne jemi në këtë drejtim që nxënësi ka mundësi që të arrijë rezultate nëpërmjet punës që bëhet në shkollën tonë, nëpërmjet orëve të kursit, nëpërmjet përgatitjes që bëjnë mësuesit, nëpërmjet përdorimit të bazës materiale dhe nëpërmjet edhe bashkëpunimit që realizohet nëpërmjet punës edukative dhe veprimtarive të tjera që janë të larmishme dhe që bëjnë nxënësin të ndihet i kënaqur dhe i vlerësuar në shkollën tonë. Ja mund të përmend kënd e sportiv që disponon në shkolla jo. Aty realizohet shumë mirë lënda edukimit fizik, ku nxënësit kanë me të vërtet dëshirë. Edhe mund të them edhe një diçka kurioze. Duam që ndonjë herë të zëvendësojmë në orë mësimi, ata nuk pranojnë të lënë fizkulturën. Kjo është pjesë që ata e duan, do të them, edukimin fizik dhe shikojnë që aty realizohen ato komponentet që kemi edhe fush basketbolli, voleybolli, fush futbolli, po kështu dhe elemente të tjera që realizojnë qoftë lojë popullore, qoftë edhe veprimtarit të tjera që janë në kampionati i shahut apo i voleybollit, i futbollit që realizohet në bazë shkolle, po në bazë rrethi. Ja, unë përmend me që dolëm ke këto veprimtari sportive, edhe sot i nxënësi ynë ishte pjesëmarrës në kampionatin e shahut që zhvillohet në shkallë rrethi. Edhe dolim rezultatet të mira. Pra, gjitha këto element që unë përmenda tregojnë që shkolla jonë realizon parametrat maksimal për arsimimin dhe edukimin e nxënësve. Profesor, ju falenderoj shumë për pranimin e ftesës time. Të nderuar teleshikues, ishte gjithçka e përgatitur për këtë puntatë. Së bashku do të shtihemi të shtunën tjetër në orën 14. Mirupafshim. Faleminderit dhe juve.